Tradita e gdhendjes së gurit, korçës i vjen e hershme. Dorën e mirësërve korçar e gjen kudo në për qytet, nga kaldrëmet, tek çezmat e gurta, tek zbukurimet e qytetit dhe sot te dekoracionet dhe arredimet e shtëpive. Prej 45 vitesh, jeta e Dolor Bakallit sillet midis gurve, daltës dhe çakanit duke transformuar gjithçka i prek dora. Pas 9 vitesh më dha mundësia tike në Greqi të punoja si gjithë të tjerët. Edhe u ktheva, unë kam ikur nga të parët dhe jam kthyer nga të parët. Me pasion të pashter, gdhendjen e gurit e konsideron zanat, profesion dhe art bashk që përjetëson më të çmuarën e traditës historike dhe kulturore të zonës. Mjeshtrin për të përdorur daltën të vjedhur e ka qysh nga familia prej magjistarve të gurit, korçar dhe polenak. Po faktikisht e kam vjedhur zanatin para se të vija në shkollë. Ja voda një ustaj këtu punon të bende gurë më liri dhe unë më shaj vogër. 6 vjeç, vija atje, e mirë ja, që kanë qakë qukë. Mi po vitet benin të tyre. Unë u rita dhe më kryua mundësia të vija, ma kjoj babaj tim, rame të kemë. Më kryoj mundësi të vija në shkollë, unë e kësha me qefë. Goditja e daltës mbi pllakën shekullore ndihet e butë, e një trajshme dhe melodike, çfarë bën që motivet të formësohen harmonishëm edhe me saktësi që nuk le vend për gabime. Nuk më rinë duar, do më thëmë, pa bërë diçka. Kurse ta një e shikoj dhe fitim prurës. Êshtë fitim prurës kë? Pa tjetë, unë dikur i ka fituar një shumë lekë. Kam qenë me kurbet. Po jetat për plasë dhe jemi këtu së bashku. Dhe mendoj përsëri që ta bëj të njëjtë gjë, do të fitoj, nuk diskutoj. Simbole të historisë Pellazgu Ilire, po ashtu simbolet kombëtare, historia e Korçës prej fillesës apo aspekte nga mitologjia janë motivet që shete ekspozuara sapo hyn në galerinë e mjeshtrit që ndodhet në zemër të pazarit, sot të rivitalizuar dhe kthyer në atraksion turistik. Ajo është kultura jonë, është historia jonë. Unë do të mundohem ta sjell këtë. Ta sjell me të japje të dritë dhe kusha ta kuptoj dhe ai që nuk e kupton, unë i them që hap shpletotën. Vizitor nga qytetet të tjera dhe sidomos të huajt, zgjedhin suvenirët historike, ndërsa vendasit interesohen më tepër për dekoracionin dhe arredimin e ambienteve të shtëpive. Ashtu si kujdeset që dalta ti bindet lëvizjeve të dorës, me të njëjtin kujdes, mjeshtri zgjedh edhe gurët të fort, kompakt dhe solid, pasi vetëm të tillë mund të durojnë goditjet e daltës. Unë punoj gjithë ditën e do të mund të realizoja gjysmën e kësaj. Gjysmën, do të thënë, ka matje, ka vizatime, ka mos devijo se nuk e kthejmë do të duhet të prishim nga fillimi të kthejmë në jetë. Amali i Moravës merë gurët e zinjë. Amali i thata ta me ngjyrë korale, dërsa plakat mbi 5 shekullore të dala pas restaurimit të pazarit janë më të preferuarat për Dolorin, që hulumton gjithandej për të gjetur me çfarë motivesh do të jap frym me teknikën e tij plotësisht artizanale. Gurët janë të gjithë të Korçës. Ka kaq shumë gurë të zonës. Ka kaq shumë gurë Korça. Sa e rëndësishme është vetë ta marrësh aty ku është.